Okej. Supa me çaj ishte apo s'ka nga njëri? Supë pule më duket. Supë pule, po. Mirë, po ta them që tashi. Urdhëro. Ma la dhe amanet Gimbos dhe ju leja si moment vetëm. Ndash mërzituni, ndash jo. Allimov. Po ta Që ishin për t'u seru, seru. Gimbo, atë hall pas ka pas, që mos rri unë vetëm, me Selinin. Ta di menjen ty që bën këto hipnotizimet e tuaja, këto lojnat, e në? Po, do ti, Mateo, s'kam unë nevojë njeri të mbroj mu jo. Po s'thashë për të mbrojt ty, Kështu del e dobët Selin, Po s'thashë për të mbrojt ty. More vesh. S'kem merak se s'dal unë e dobët fare, as ai s'ma imponoi. Unë rri me kë dua unë edhe bëj çfarë dua. Kështu del Gimbo, Gimbo, Gimbo del keq. S'po them ty, po e them mirë. Ah, okej, në rregull. Kështu del Gimbo, keq, se s'ka besim te Selin. Po mirë. Besim ka. Po jo, s'ka besim, se po të kishte besim. S'ka besim ke ty. Bukur. E po pra, s'ka besim te unë që e hipnotizoj. A ishte kjo? Manipuluesi. Manipulues, bravo. S'ka besim te unë që unë manipuloj Selinin. Që do thotë, s'ka besim te Selini që manipulohet nga unë. Po mu edhe mu mos ketë. Po këtë po këtë thash. Po del e dobët ti. Që u manipuloke nga unë. Fare, se ka qenë 100% faji jot, fjalët fjalët unë i kam thënë. Urdhëro? Që mund edhe mos ketë thënë.